Nalo e sekond, nalo. Ha, ha, më refrim, ha. Përshëndetje të gjithëve. Këtu jam me berberin më të famshëm që ka Kavaja dhe Durrësi. Shikoni këtë pak. Kjo është Berbertani. Është më i famshmi sot për sot. E, jo re ma i famshëm, të lutem. Ha. Mos i ul edhe këto të tjerë. Po jo, i famshëm je Berbertani. Jo, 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 të lutem, unë bëj punën. Ë, ë. Ajo, ajo që më takon. Ë, të shti. E bëj. E Je bëj, prof, je e profesionist, bëj. je profesionist apo jo? Nuk e them dot këtë që më thonë klientët e mi. E, po qysh ja ke marrë klientët gjithë këto me tjere, e? Më i forti ke dalë. Çfarë bëj? Më i forti të gjithëve. Çfarë bëj më shumë? Berbertani është më i famshmi sot për sot. I mekët ka qikoj, deri tani është më rregull ky. E, Na ka kap edhe pak Ramazani. e, jemi çik me Ramazan neve të dytë. Kështu që fol pak tënd dhe përshëndetje. Haje. Ju përshëndes gjithëve. dhe Fol një dy herë. llafe më të gjata. Uroj ë, Ha më më kush man kush man kështu Ramazan. Allahu ja prano. Allah ja pranoftë gjithë, kur themu që është më i famshmi, jo thoni jo, kjo Berbertani më i famshmi sot për sot, i gjithë Kavajës, i gjithë Durrësit.